Ngjarja rëndje në qytetin e Tiranës, ku shpërthimi një bombule gazi shkaktoi plagosin e të paktën 20 personave, solli në vëmendje masat që subjektet e ndryshme duhet të marrin për t'i parandaluar këto incidente. Policia e mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit është institucioni që verifikon dhe kontrollon marrjen dhe zbatimin e masave për parandalimin e incidenteve të tilla që shkaktojnë rënien e zjarreve. Zjarrfiksit bëjnë të ditur se ligji detyron gjithë personelin e shërbimit të magazinave, depove, hoteleve, spitaleve, shkollave e të tjerë që të trajnohen për masat e mbrojtjes kundër zjarrit. Njëkohësisht, pajisja e këtyre objekteve me sisteme sinjalizimi, sisteme ndërlidhje, hidrant për shuarin e zjarreve është detyrueshme. Në të kundërt, ndaj këtyre subjekteve merren masa administrative, të cilat variojnë nga 500 deri në 100.000 lekë të reja. Masat mund të arrijnë deri në bllokimin e aktivitetit dhe kallëzim penal. Neve si institucion kemi marrë masat me sektorin e parandalimit, duke kontrolluar të paktën 3 herë në vit, gjatë vitit, mbi kushtet dhe masat për furnizimin e bombave të vogla në pikat e shumicës. Janë kontrolluar lidhë me zbatimin e disa masës, qoftë të shmangjes mjetëve ndese, cigare, celular, dhonë, të gjitha të që kryojnë dhonë shkëndia, me qëllim që gazit tjetë më sigur në kalimin nga një bombë le madhe, një bombë le vogët në furnizimin e tyre. Unë i këshiloj qytetarët dhe gjitha ta që përdorin gazin të kenë kujdes në zbatimin e disa masave. Kryesisht, në vendosin e bombës gazit tek soba duhet bëhet një kontrol me anë të shkretës me çakmak lidhë për rrjetet që mund të ketë bombla. Njëkohësisht në momenti që bombla në merë flakë duhet përdojnë një batanie të lagur të vendosim si për flakës dhe të mbyllu me qelsin që ka bombla vetë. Ose të meret bombla të iqet të vendosin një kohë me ujë, me kokë poshtë duke dhe logaritu që ajo të shmang donë zjarën që mund të... Dhe jo të amarim e të hedhim bombën jashtë, diku pa përgjësi, në shkaktojmë një zjarë tjetër që pa dashi që në shkaktojmë një dëmë të madhë. Në zyra inspektim për andalimit është bërë një punë kolosale, punë shumë e mirë, përveç kërkes për vendosin e pajisjeve të fikës e zjarën në për këto institucione, që duke filluar që nga sensorët, që nga vendosin e fikseve të dorëse, vendosin e fikseve me karel, përdorimi i hidranteve, e deri tek të fundit fare, është bërë dhe një, është përgatitur një rregullore e brendshme mbi përdorimin e këtyre nga vetë personeli që është aty në atë institucion, qoftë në shkolla, në spitale, në fasonet, në këto ndërmarrje të mëdha, domethënë që vetë ato krijojnë skuadrat e shpëtimit duke i përdorur këto pajisje. Edhe është bërë një instruktazh mbi mënyrën e përdorimit, mbi mënyrën e evakuimit të njerëzve, mbi mënyrën e përdorimit të hidrantit, me qëllim që t'i paraprihet zjarrit dhe t'i jepet dhe kohë zjarrfikësit që niset nga institucioni që është në vendjarje për ta fikur zjarrin sa më shpejt. Ndërkohë edhe qytetarët në shtëpinë e tyre duhet të tregojnë kujdes me pajisjet që mund të shkaktojnë zjarrvënie dhe duhet të kenë parasysh disa këshilla, siç janë përdorimi i çelësave plastik dhe jo metalik për shtrëngimin e bombulave. Gominat duhen instaluar gjithmonë dhe mundësisht të paktën çdo shtëpi duhet të ketë një mjet për shuarjen e zjarrit. Mosha e tretë ka dalë në rrugë të madhe. Kështu thot një prej pensionistëve në qendër të qytetit, teksa kujton me nostalgji lulishtin që dikur gjendej pak metra më tej vendit ku ata tani qëndrojnë nga halli. Në këto ditë të nxehta vere, mungesa e hapësirave publike të gjelbëruara e parqeve dhe lulishteve ndihet më shumë se kur, sidomos nga të moshuarit. Çdo ditë ata e shikon duke kërkuar ndonjë qoshe pallati apo hije peme për të kaluar kohën të mbrojtur nga rrezet e diellit. Por, pikërisht këtu qëndron edhe fatkesia më e madhe, sepse të gjesh diku një hije peme duket gjë e madhe, duket sikur vetëm kjo është ajo që kërkojnë të moshuarit, duket sikur kjo është detyrimi që autoritetet kanë ndaj të moshuarve, ndërkohë që atyre dhe gjithë qytetarve u mungon shumë më tepër. Ata kanë të drejtë për shumë më tepër, kanë të drejtë për hapësira të lira, për lulishte, për vende ku të çlollen, kanë të drejtë për më tepër ajër dhe çështë më e rëndësishme, kanë të drejtë të jetojnë. Ne të gjithë kemi këtë të drejtë, dhe ajo nuk i duhet mohuar askujt. Pamet që jeni duke ndjekur i përkasin qendrës të qytetit, ashtu siç ishte muaj e muaj më parë, dhe tani duket qartë se ndryshimi nuk ishte as pak një ndryshim për mirë. Ka qenë lulishtja, e prishen lulishten, e prishen ato. Tu jam, se gatrojmë.
Shadrëvanin e prishën. Qas lan pa prish, ja. E ndjeni mungesën për të kaluar ditën në një vend për të pushuar? Po ku të kalojmë ne më shkret? Ku? Ja, kalohet atë dje. Kishim lulishtën atë e prishi. A mungojnë durrës lulishtet? Mungojnë lulishtet e bën për bret. Sidomos ne ka lagje po është 17 dhe s'ka lulishtë më. Jam bë bar në gjithë lulishtet bashkëjes me dorë. Ai mungon ai lulishtë që kanë. Shumë më mungon. Aq shumë sa që nuk e di sa të them. Kemi pasur një lulishtë të mrekullueshme. Edhe edhe turistat vinin rrinë ato i përqef. Po të shqiptar, keni ngritur këtë si problem? Ku më ngjej problemin? Ku ta ngjajmë thujt e mu? Vetëm ju inshallah do të na çani hallën. Vetëm ju. E me bëm artikull të madh atje. Mosha të retë në rrugë se 10 vetë. A ju mungon e lulishtë që ka qenë më përfara? Por në? A ju mungon e lulishtë që ka qenë? Mungon lulishtë këtu, mungon lulishtë atje. Ta shtim lulishtë atje para palatit. Të dëshpëruar, kjo kategori ndjehet totalisht e papërfillur. Nëse qyteti vijon zhvillim në këtë drejtim, nuk do të jetë largë dita që mosha e tretë do të përfundoj e izoluar në shtëpi. Mbeturinat inerte duket se kanë pushtuar çdo hapësir të mundshme të lirë nëpër zonat periferike të qytetit të Durrësit. Si ndërtuesit, ashtu dhe banorët përdorin territoret anës së rrugëve për të hedhur aty mbetjen nga më të ndryshmet. Në një prej rrugëve relativisht të reja të qytetit, në segmentin që të çon drejt portit të karburanteve, në Porto Romano, shihet me sy të lirë grumbi i mbetjesh inerte dhe organike. Largimi dhe depozitimi i mbetjeve inerte në vendin e caktuar është detyrim ligjor i atyre që prodhojnë ato mbetje. Dhe kuptohet, kjo kushton burime financiare. Për këtë arsye, ata gjin rrugën më të shkurtër duke hedhur anës kësaj rruge, që me sa duket është larg syrit të autoriteteve vendore. Mbetjet e ngurta urbane të hedhura në këtë rrugë janë shtuar me ritme të larta, ndoshta edhe për faktin se askush nuk ka mundur të ngrejë zërin për këtë shqetësim. Shumë nga shtëpitë ndërtuara pranë kësaj rruge përballen çdo ditë me frikën se papastërtitë sa vijnë e shtohen. Por nuk është vetëm kjo. Depozitimi i tyre këtu sjell si rrezikun e ndotjes së mjetësit, ashtu dhe rrezikun ndaj shëndetit të njerëzve. Mbetjet janë të ndryshme, ndërkohë që vendi ku ato hidhen nuk është i përshtatshëm për izolimin e tyre. Menaxhimi i mbetjeve nga autoritetet vendore në Durrës, pavarësisht studimeve të shumta që janë ndërmarr, vijon të mbetet një problem, të cilët zgjidhja i mungon. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka shpallur sot mbylljen e procesit të zgjedhjeve vendore, duke i dhënë fund një maratone që nisi më 21 qershor. Kryetaria e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Lefteri Eluzi, pasi ka bërë një përmbledhje rezultatit, ka dhënë edhe vlerësimet e saj për procesin. Megjithatë, edhe kjo mbledhje që shënonte përfundimin e një pune disa mujore, nuk ka kaluar pa shkëmbim replikash nga përfaqësuesit e forcave politike të mazhorancës dhe opozitës. Përfaqësuesi i Partisë Socialiste, Gens Gjonçaj, ka vlerësuar zgjedhjet duke i quajtur ata një arritje të mazhorancës, por përfaqësuesi i Partisë Demokratike, Njazi Kosovrasti, theksoi se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk duhet të lejonte deklarata të tilla politike, në një kohë që institucionet ndërkombëtare ende nuk kanë publikuar raportet e tyre për zgjedhjet vendore. Që në kryetherës, qeveria dhe mazhoranca e Aleancës për Shqipërinë Europiane u angazhua për një proces të ndershëm, transparent zgjedhor, duke mos ushtruar asnjë trysni politike dhe imponim me forcën e kartonit mbi institucionet që administrojnë procesin zgjedhor. Fakti që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vazhdoi në mënyrë korrekte të funksiononte pa cënuar asnjë mandat të antarëve, me gjithë ndryshimet e ndodhura në zgjedhjet e fundit parlamentare të raportit mazhorancë-opozitë, apo kritikave të bëra në të shkurën për punën e këtij komisioni, tregoi qartë interesin e kësaj mazhorance për të mos kapur institucionet dhe për të mos trysnyer politikisht mbi to dhe procesin zgjedhor. Dhe kjo është garancia e parë dhe kryesore i proces për një proces të ndershëm zgjedhor. Unë e vlerësoj krejtësisht të pavend dhe të panevojshme në kundërshtim me detyrimet ligjore që kemi ne dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, që të vihet këtu në Komisioni Qendror të Zgjedhjeve dhe të vazhdohet me deklarata politike. Zonjë kryetare, unë e kuptoj zotin Gjonçaj, është në funksionin e tij, detyrën e tij, por nuk mund të kuptoj se si ju, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, mund të pranoni kur çështja e rendit ditës është tjetër gjë dhe përfaqësuesi i qeverisë vjen dhe bën e loxhe
qeverisë dhe Komisionit Qendror dhe ju me gojë hapur e dëgjoni. Dhe kjo është e papranueshme, do të thonë një falsitet që unë nuk di si, do të thonë turp. Më vjen shumë keq. S'kam ndërmend ta bëj gjë të tillë. Nuk kam mbetur gjëja që të vi zoti Gjonxha apo Partia Socialiste këtu të thotë që si ishin zgjedhjet. Nuk kemi për këtë punë sot këtu. E kanë thënë të tjerë organizma shumë të rëndësishëm. Po presim jam dy raporte. Po presim dhe raportin e tretë ose bë Odirit. Do të shikojmë, le të thotë ai fjalën e tij dhe dëgjojmë. Ky është respekti që duhet kemi për veten dhe institucionin. Partia Demokratike ka denoncuar sot bllokimin që i bën mazhoranca procesit të konstituimit të organeve të reja vendore në Bashkinë e Pogradecit. Deputetja demokrate Albana Vokshi në një deklaratë për mediat nga Selia Blu ka theksuar se pengimi i konstituimit dhe fillimi të punës është një hakmarrje e verbër, por edhe shkelje e ligjit njëkohësisht dhe për këtë Partia Demokratike do t'i drejtohet organeve të drejtësisë. Në Bashkinë e Pogradecit garën për krehun e kësaj njësie vendore fitoi kandidati i Partisë Demokratike, por Këshilli Bashkiak shumicën e të cilve ka mazhoranca e majtë, nuk mblidhet për të ligjëruar marrin e detyres nga të zgjedhurit e rinj. Për mes Beleshit dhe prefektit të Korçës, Edi Rama po hakmeret ndaj pogradecarve që nuk e votuan atë dhe ortakun e ti Meta, duke mbajtur peng bashkinë e re. Me pretekse banale, si kur këshiltarët e majtë që në kanë me pushime, janë mbyllur dyert e kësaj bashkije e cila për më shumë se 10 muajsh është pothuajse jo funksionale. Kanë kaluar tashmë plot 27 ditë që prefekti ka në tryez vendimin përfundimtar të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për Bashkinë Pogradec. Pengimi i konstituimit dhe fillimi të punës është një hakmarrje e verbër, por dhe shkelje e ligjit njëkohësisht. Dhe pikërisht për këtë, Partia Demokratike do t'i drejtohet me njerë organeve të drejtësisë. Ne sot i bëjmë thirrje prefektit të Korçës të heqë dorë me njëherë nga ky shërbim kriminal e të zbatoj ligjin. Qytetarët e Pogradecit nuk mundet të ndëshkohen duke i mbajtur peng bashkinë dhe shërbimet. Edi Rama po vërteton tashmë tezën e tij të fushatës zgjedhore se nëse shqiptarët nuk do të votonin për të, apo kandidatët e tij, ai do t'i linte pa ujë, pa bukë, pa investime, pa shërbime. Peshngritës i mirënjohuri i ekipit të shtërmenit Briken Çali është mbështetur financiarisht nga Këshilli Bashkiak i Cërikut. Ai do të marrë 200.000 lekë të reja si shpërblim për pjesëmarrjen e tij në kampionatin botëror të peshngritjes që do të zhvillohet në muajin tetor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Peshngritësi Çali cilësohet si peshngritës i më i mirë në vend. Ai është disa herë kampion vendi në peshën e tij dhe fituesi shumë medaleve të arta në kampionatet europiane ku ka marrë pjesë. Mbështetja financiare që i ka dhënë Këshilli Bashkiak është hapi dur që tregon se Bashkia e Cërikut po i kthen sytë edhe nga sporti. Kjo është një nga premtimet e mbajtura nga kryebashkiaku i ri Altin Toska gjatë fushatës elektorale për të mbështetur sportin, në mënyrë që qyteti i Cërikut të jetë pjesëmarrës në shumë aktivitete dhe veprimtari kombëtare dhe ndërkombëtare. Të gjitha ata persona që kanë punuar në kooperativa do të njihet puna që kanë bërë në bazë të pagës referuese që ka miratuar qeveria. Kjo pagë do të shumëzohet me koeficientin 8.59 në mënyrë që të merret përbas 1% i kontributit vjetor, ashtu siç parashikon skema e re e pensioneve. Një person që ka punuar para 94-s në bujqësi, pagën referuese do ta ketë 2833 lekë. Do të shumëzuar me koeficientin 8.59, paga kap shifrën e 24.300 lekë. Nga kjo shumë për të llogaritur pensionin para 94-s do të merret 1% e 24.300-s, që është 243 lekë. Në rastin konkret për 10 vite punë në bujqësi përfitohet 2430 lekë të reja, që shkon për llogaritjen e pensionit. Ky koeficient përdoret vetëm për pagat para 1 janarit 94. Më pas koeficientët vijnë duke ulur për shkak të rritjes së pagave. Ata persona që kanë patur pagat më të larta, shuma e pensionit rritet.
Sot një vetëpunësuar në bujësi duke I bashkuar dhe periudhat që ka punuar në kooperativa me pagën më të ulët, merr pensionin duke filluar nga 14.500 lek. Në rastet kur të gjithë të moshuarit shtyn moshën e daljes në pension, atyre merret shtesë prej 6% për çdo vit që shtyhet mosha. Emine Duro është këpucarja e vetme, jo vetëm në Sarandë, por ndoshta edhe në vend. Një jetë të tërë ka jetuar pran lulit, bashkëshortit të saj, prej të cilit, si shtot edhe vet ajo, ja vodhi zanatin e këpucarit. Çdo ditë e gjen atë tek reparti I saj, I këpucaris, atje në një cep tek rruga e agjensisë. Punon e gjendur mes 10-ra e 100-ra këpucve burrash, grash e fëmijësh, që qytetarë të ndryshëm I çojnë atje për t'i riparuar nga një çarje diku, apo rregullim tabanit të rrjepur që futui, apo për ndonjë ngjitje me mastiç, praninë të cilit e sheh edhe në duart e saj. Në asnjë moment nuk e gjen të lirë. Çekiçi e gozhdët, Peri dhe Gjilpëra, sipas rastit, janë shoqëruesit e saj të ditës. Pa harruar këtu edhe klientët e shumë. Mineja këpucarja që e njohim të gjithë, para zanatit të këpucarit ka qenë një rrobaqepse tapicere e mirë. Por ja që vullneti për punë bëri që ajo të ushtrojë mirë edhe zanatin e këpucarit, jo vetëm për riparime, por edhe për këpucë të reja nëse I kërkohen. Për ta bërë edhe më të njohur Minen, shkuam në vendin e saj të punës dhe morëm këtë intervistë. Ke ardhur tjetër këtu për të rregulluar punën? Po, kam ardhur. Dhe? Je shikonte? I kam rregulluar po, shumë mirë. Mi ka rregulluar shumë mirë. Nuk je mbrapsë këtu ke parë se këtu shërben një grua? Po mirë. Tani ne shikojmë këtu që një grua po. Këpucare për Këpucare shumë e mirë. E rregull shumë. Shumë e rregull. Unë të kam parë ty në këtë vend që ju merreni me rregullimin e këpucëve. Sipas meje, ju jeni e vetmja këpucare që merreni me rregullimin e këpucëve. Si e keni mësuar këtë profesion? Kush të ka mësuar ty për këtë profesion? Kam patur burin, bënte me porosi. Edhe kam punuar me burin dhe me 6 punëtor të tjerë. Në atë kohë që punonte buri, unë qepja faqet, edhe ja vodha zanatin, se ai nuk ma hipte. Nuk do të që unë të rija të punoja me të, se kisha zanatin tim. Roba qepse, modistra me mirë në Sarandë, qepja koltuqe, po. Isha modiste, po përveshe, isha tapicere, roba qepse, I bëja të tëra proceset e punës. Kam punuar 20 vjetë në NPN, repartin ushtarak, qepja vetëm oficerave, që ishin me grada. Profesion e këpucarit? Këpucarin, ja voda burit, punon të buri këtu dhe unë ja voda. Basë kësaj kohë që buri... Me vdekjen e burit? U sëmurë në 97 në pati fatkejsi, unë filova punova me italianin. Kisha dhëndrin, kisha dhe vajzën, që kam në Tiran. Qëfar pune bëje me italianin? Me italianin unë isha përgjese dhe kontrolloja cilësin e punës të punëtore. Kishim 300 punëtor. Dhe punoja atje si përgjese. Basi I ka unë, me erdi vajza, unë filova këtu, vajza ndinjë me italianin, me gjithë dhëndrin. Unë erda këtu edhe filova bëja këpuc të reja. I prisja I qepja, se buri ishe I paralizuar edhe unë vazhdova zanatin e burit. E mësova vetë pastaj, me zotë sintime. Kanë dhënë rezultat masat e marra nga Agjencitë e Zbatimit të Ligjit në bashkëpunim me organet vendore në Bari. Një plan masash për të rritur sigurinë publike gjatë sezonit turistik ka rezultuar efektiv, pasi deri tani janë ndaluar në flagrancë 3 raste të vjedhjes së dyqaneve në qytet, pikërisht në rrugët që janë më shumë të popullora. Plani I masave parashikon bashkëpunimin mes policisë së shtetit, karabinierisë dhe policisë bashkiake të Barit, për të rritur prezencën e patrullave dhe shpejtësinë e përgjigjes ndaj çdo rasti që raportohet. Ngjarja më e fundit ishte vjedhja e veshjeve në një dyqan në sheshin Umberto. Një emigrant gjorgjan, duke përfituar nga turma e njerëzve në dyqan, shumica e cilëve ishin turist, kishte marrë disa veshje të shtrenjta dhe u largua me shpejtësi. Një patrull e karabinierisë apo u njoftua ndërhyri dhe arriti të ndalonte hajdutin vetëm pak metra larg dyqanit. Më herët ishin shënuar edhe dy raste të tjera ndërhyrje ku keqbërësit ishin identifikuar dhe ndaluar brenda një kohe të shkurtër, siç që edhe grabitja e një supermarketi në kërcënimin e armës. Plani I masave ka ngritur nivelin e gatishmërisë së forcave të ruajtjes së rendit, duke zgjatur oraret e tyre të punës. Por përsa kohë masat janë rezultative, ky plan do të mbahet në fuqi deri në përfundim të sezonit turistik.
Siguria publike konsiderohet një nga elementet më të rëndësishëm për tërheqjen e turistëve dhe qyteti I Barit synon të krijoj emrin e mirë të një qyteti të sigurt për pushuesit. Policia turke në Stamboll ka vrarë dy persona të cilët kishin vendosur një bombë pranë një stacioni policie. Shpërthimi I bombës, e cila ishte vendosur në një autovetur, shkaktoi plagosin e më shumë se 10 personave. Policët, të cilët identifikuan dy autorët e bombës, shkëmbyen zjarr me ta duke I lënë të vdekur. Ndërkohë, në një rast tjetër, dy persona hapën zjarr me armë ndaj godinës së konsullatës së Shteteve të Bashkuara në Stamboll, duke u larguar më pas me shpejtësi. Por sipas raportimeve të mediave turke, policia ka arritur të ndaloj një prej dy personave, ndërkohë që personeli konsulatës amerikane nuk ka pësuar dëme. Nata e së dielës ka qenë mbushur me incidente të tilla, ku policia turke është përballur me grupe protestuesish, të cilët kundërshtojnë veprimet e Ankaras kundër Partisë Punëtore të Kurdistanit dhe grupeve të militantëve kurd në Siri dhe Irak. Gjatë kësaj jave, grupe dhe organizata të ndryshme të shoqërisë civile kanë paralajmëruar mbajtjen e demonstratave kundër luftës, duke paralajmëruar kthimin në ditët më të përgjakshme të konfliktit me kurdët. Pavarësisht thirrjeve të tilla, operacionet ushtarake turke në Siri dhe Irak sa vijnë shtohen, duke goditur si pozicionet e shtetit islamik, ashtu edhe ato të militantëve kurd. Plani Ankaras synon krijimin e një kordoni sigurie përgjatë gjithë kufirit me Sirin, një zonë kjo me gjerësi 100 km dhe e pastër nga grupet armatosura të çfarëdo lloji.